Arestohen dy autorët e dyshuar të vrasjes së 32 vjeçares Luljeta Preza të mërkurën të Ure Dajlanit në Durrës. Policia thotë se krahas arrestimit të tyre, janë proceduar penalisht edhe 3 shtetase të tjera të cilat mësohet se kishin dieni për ngjarjen. Personat që kanë kryer krimin dyshohet se janë Aldo Brahimi 22 vjeç dhe Ylli Grabovari 45 vjeç, të cilët edhe jetonin në grup me viktimën. Autorët kishin dëshmuar në polici se ishin konfliktuar me të rën pasi ajo kishte refuzuar që t'u jepte të gjithë aparat që mund të kishte bërë nga aktiviteti i saj seksual, pasi një pjesë i kishte shpenzuar në spital për shkak se kishte pasur një aksident me makinë. Prej muajsh ne njihemi me njëri tjetrin. Konflikti ka nisur pasi nuk na ka dhënë aparat që kishte mbledhur që t'i bënim bashkë me ato që mblidheshin dhe duke lypur në rrugë, kanë thënë ata. Po ashtu mësohet se 32 vjeçaria prej kohësh nuk ka pasur kontakte me familjarët e saj, pasi jetonte me dy të arrestuarit dhe me tre mikesha të cilat janë vënë në hetim. Në momentin e ngjarjes, sqaron policia, 32 vjeçaria, dy persona që e qelluan me thik dhe tre vajza të tjera kanë qenë në efektin e lëndëve narkotike. Në konflikt të sipër, Aldo Brahimi dhe Ylli Grabovari e kanë goditur Luljetën me thik, ku përpasoi ajo ka humbur jetën në vendin e ngjarjes. Për këtë rast, u referuar materialet në prokurori ku nisi i procedimi në gjendje të lirë për shtetaset BS 28 vjeçe, MM 26 vjeçe dhe për një 15 vjeçare.